Ananas s'ka. S'ka, e? Orange. Po një luleshtrydhe një gjë kështu. O mal, mal. Moll. Mali, mal. Nëse ata të bëjnë lider, dëgjo mua këtu. Po them, Çfarë bën? Dredh? Unë nuk ka gjë, po kam hall tjetër, unë s'kam hallin e drezës. Nëse ata budallenjtë të bëjnë lider, të bësh budallëkun ti më të madh nëse ju thua jo. Nuk ke besë dhe nuk ke fjalë me njerëz si puna e tyre. Ai ka ardhur nëpër shtëpi dhe më thoshte mua, unë ty do të çoj në finale se s'bën, unë ty nuk të nominoj kurrë. Vetëm po je ti i çmendur fare, ti kompleksohet, të kompleksohesh nga natyra që ata njerëz kanë. Nëse duan me të bë lider, thuaj po. Off the grid? Ha? Off the grid? Do me ik off the grid? Jo, no, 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 fare, s'ka lidhje. Them, plak, nëse ata të bëjnë lider, do bësh budallëkun më të madh të thuash jo. A duan ata me të bë lider? Pse të bëhet njëri nga Mateo? Pse mos bëhesh ti lider? Pse mos të bëhesh ti lider? Pse ti nuk di të bësh llogari o vlla? Vetëm këta din? Ne nuk dim ne? Normal që Po them, nëse to me bë lider, rregull thotë nuk ju prek asgjë dhe bëj gjëra ti si të duash, se ky është Big Brother dhe ata janë njerëz pa besë. Ti besën mbaje me mua, mbaje me njerëzit që do atje jashtë, nuk ke nevojë të mbash besë me Rogertin dhe me Mirin, që i di gjithë Shqipëria se kush janë dhe çfarë njerëzish janë. Po them, nëse atyre u mbushet mendja të të votojnë për lider, mos thuaj kurrë jo. Mos thuaj kurrë jo. Ta kesh ti avantazhin e radhës dhe të dish ti se si ta bësh lojën. Se s'janë më të mirë këta se sa ty. Po ta them.